Shumë, është vërtet. për shembull mua më ka zgjat që një vjet, që tash kam veç 1000, 1000 diçka vejta, po për mua janë bëll, edhe unë e tham sa për dush. Mua janë sa dush. Ama unë për vete kur nuk e kam rrit menën, asë rrez, isha njerëzit të më fulin e fulin, kur një fjallë të keqës e kam thonë kur kërkojna, asë nuk kam thonë së po baj fata asene, kom pas raste që i kom njëru djemët, pas me bo fote për shka se kanë bo djemët fote me mua edhe kanë postu edhe kanë full o, jam shëntoni një kuq, jam anë, jam këni. Unë si kam arra këtë sene, se një fjallë... Me kërrujt, ma shkër të kërrujt vetën. O, a mu, ta shë masë e respektoj se cilin, edhe dal me djemë fote, dal me thmi, me gra, me burra, o, a, dhe e bojnë alë i fote se gruja jem e tranuvel mas të je. E që shto unë krejt kam respekt për krejt. Zotë të rejt. Vile së ati kesh Prishtina mal, para me, në, me bukë nguj isha, a ban vis një fote mbre me bo, tha se, tha jina të e, a bëdin, që i hekin atë sa honat, tha se jina të e fshi, e tani, kur që është, nashta nuk jina kësajde. Që ashtu me bukë nguj, vi që a bajsha me kry, isha të mërty, bajsha fatë që ashtu. E, për shembo, se ka me në modë, ka ljun, ko qika që ka ljun që të para me, i një të tha malësurja dhe janë njësim keshën, apo këtën, unës jam marë për të keshë kur kërkujna, se sa arë të mshet dikush në fëtyrë, ti është, se edhe unë e di për shka ti është. Je shembol i mirë, se këtë shoj njërës ty nuk të më thonë knoqen. Se e din që je a respekte malësurë, a respekte për këta, je, të di që je një personi që për momentin nashta edhe njërës, gjelëzojnë mas shumë ti, po më sara se ki njerëz dhe që dojnë shumë. E ti, na duhet me jetu me këta që na dojnë. Me këta që na shojnë, shola nalën, mësë nalëshën, del dikush i nalë, ose a mo në është e vërtet që je njeri që nuk i ke thonë ju, për shumëll, si për foto, si për të shohë të video që i banë edhe dosene, i banë shumë interesantë. Pa stresën njës, vejtë lojka, se është aja vojzë, aja nana bombardoj. Një është kej në rëmë, duke. Pa qëfarë të se tash është e pritë kështu në snajpë. Kjell, kësi snajpë, pa që të shkatërojnë. Musë në që një sholak, oj, bis, oj, ne, ka në herë. O, shero, faliminerës, shumë piti, o, bro. Shero të tova, respekte, falënderes Amina. I gjun qaj veç. U kryje. U kryje operacionin me sukses. Jebe malësura, përbes. A kim, ne puni me më thaja që edhe janë i muja 2 je në Kosovë, mëse në nështë a dalish. U vala, se jam kurs, o njështë nështë a së më kini një të thonë se jam kurs për gjermanishte. O kry. Jam të mësu, o nishim visa më mirë vesht në TikTok me njerëzit. O, o kry. Kanë ma shumë. Ti e që kry që surprise njerëz. Për qa? Kujo. Na e dim. Unë e di që ju e dini. Na e dim që ju e dini. Na e dim që ju e dini. Po, vadoj, vëtë jam të shku me mësu, o nishim. O, gentiona, trejt zotë, falë njerëz shumë për ti. Me kujnë gjithë du me njerëzit. A mo sens për një krim, e pa guva kusin bal, për qa me ba? Qa ka shkru që ke? Ne, të diashin, sem falim e ndiri të e dhe për gjithë. O, shumë respekte për ju, Anina, kush keni supportu, shërët e tova, Amina, falmerës, a kënina, leta. Ne, respekte dhe për ju, ma. E meritan, faleminderit shumë faleminderit. A të bëna një luj, nështë taj bëj një milion. Hajde. Luj, ka? Hajde njështë, bëni, sa i pasna, 50.000, mirë nuk jam keqë. Një milion i t'i bo gotja. O lujta me Gurgin, ja që që në dishka atë loj, ka t'jo shtëjshë në nalë. Gurgi? Zdi që a ishtë një farsen e pe gjushin, për të shteshin lojka se t'je nalë në tavanë.
Tereb. Okej, mirë koka, respekt, Zdi, respekt. une di që kam alak sanet e thjeshta. Zdi pse e bani që shtë ketë lesh. Kena marrë akleshin. E di që janë të një bëllë rrime atë drejta, zingla rrime. Malësore, për të kalzaj një histori të vogël, në besa që kërë akum njës lojve të prej sekundës partë, 0-0-0-0, kërë starta njo, unë e akum njës me studio. Të më thonë, shëqnin që e kam e din që unë me studio, për e kumë bo një ndryshem të vogël, po kështu, Mirë, sensa. Nuk ka që është ku me ditë se së farë investimi, përbes. Po Investim u jo, më konë, investim s'ka janë për të dy. shamal... Sa ma thjesë, mami, mua më bërtet, mami, thot, se unë kam qef me hinë që ashtu të qyshtë mëj, edhe mi po të i shatë të lamë për mas, mu s'manin, të ka që pisë më bërtosin. Oj, me lësure, po e që të i shatë, mos hinë atë lajë, mos hinë tu, mos i qëtë atë, mos i qëtë këtë, o mytin. Unë thamë, po unë jam që shtu, adin, shkerle shtu, a i thamë. A ta më bërtosin më qëtë metë, mami. Që E është e kësa më pra, jam dhonë shku, i kum lotë e pijat, i kum palu teshat, i kum i koferat, i kum qitë kuritare, kret, e bu na luk, e lenri, që. Më i gënë të Ua, jo. Jo, une tash që shtë mësojsh njerës, tash përshamë me bu mindru venët na. Me artin studio, ju duket shumë qëtër ndrysh Unë në vizit. hupin studio, Po. hupin. Të më thonë edhe une Në ndodhë të në erë. karrik, isha ullë, në karrik tonë isha ullë kom kryç isha sim. Më zdime nejtë si jo, që atë një une. A qa dënë ty, qa dënë. Unë isha Jo, ullë në karrik, më i varë kisha që... kopa të rep, i kisha Ja, që qitë ashtu s'ku më dalë menë që alo, veç do të me ty. dalë menë që. Jo, unë për të kalëzaj drejtë, qështu që shtimë sa është njerës, kune ka nërë këtë futëm, jo në studio, këtë diqyshë do këtë, diqyshë këtë ndryshe, shpesh ma bëjnë shkohet në studio, se imi mësu, jemi, që shtimë sa. Jalla, Edhe, mua e këtëm qëtë punë në që të hi. se këtu në Zvicër e Malësore nuk ka posë qështu, i këto është, kjo sistemi është prej Gjermënisë, dhe më thonë, Nino Goshi, Arbrita, kërë akum njës lajve të në akum posë qef me prunë, dhe nëse që është me dishka të re, edhe që shtu akum njës, ka posë rast, për shumë më bëshën, që shbeti asë 5 vetë si ki mrena me studio, me kështu, a për shumë dhe ishke java parës, e java dytës, e java tretë, që Dhe i përmëndi. e më varë që shtim sa. Dhe qëre, unë... Njërës veç të lajka, mështë janë Dhe një i kërkujna. përmëndi, përmëndi. Pyrë, sotë të no. Sa i mi, o t'i li parsen e më ka qënë sot kjo, o zotë, o zotë, që më ka ndohë, o zotë, sidomos qaj yli dejti, ta qa ke me shumë kom, diqka që shto. O këta podi? A qa se i dhuna, o në yll, të i ka, o qyqe, Në ashtë të këta diqka podi, po, gifte. Yll, të i, sa kom. Një i koqë është.